Përshëndetje, jeni me kuzhinën e djalit edhe sot kena me bo një recetë kajtë ndryshe për ushqimev. Është kos shtëpije, që kena me nëzonë. Na në gjuhën tonë në gjuhëm që po nëzojmë kos, po thojmë. Ashtë po thojmë e dhone. Kosin që e preferojmë mas shumë të është kë. Këtu kem 3 litra e gjysë, qëmsht. Oshtë qëmsht i lopës, do më thonë, direkt. Që e blejmë për një ferme na. Do me thonë nuk është i blejmë, është taman kosë shtëpije që kena me bo. Këtu janë 3 litra gjysë. Ta që kena qitë deri të vloj. Pasi të vlon, e lojmë me u ftof, me u vok. I vok të të me qenë për me nëzonë. Ta që lojmë deri sa të vloj, e shumë që është ka guf, atëherë e hekim prej zjarit dhe e lojmë të pushojt deri sa të vokët. Tashmë, qumshti ka vlu, është gati, dhe e lojmë që të pushojt deri sa të vokët. Ndalim prej zjarit dhe lojmë të pushoj. Tash, qumshti është ftof. Do më thonë, sa ta duron dora, është vogë. I vakët është, nuk është kreti ftof. Këtu kemi 3 lukë tharmë kosi, që duhet me nëzonë me ta. Tash, na morim ta të vazhdojmë. Nuk duhet me përzi komplet, mja hek për mbi mazën që nga kam bledh. Tash, këta kena me lanë me uftof ndikon për e silën edhe pak në tjetër e nanë një lukë. Do të me lanë ndikon për një 4 orë dhe në 5 me më pështjelë me diqka, me një qese, unë e pështjeli në qese edhe e lo me uftof. Ta një fusë në frigorifer. Për një 4 orë to mundemi me konsumu. Tash, na e mbulojmë edhe në basi të vi e shikojmë a kembo në isen, a ka ardhi mira po jo. Tash unë e kum lënë gati për 6 orë në frigorifer, pasi është ftof. Edhe jasë që është bo. Po shpresojmë që ka ardhë i mirë. Super. Për mendimin tim, që kjo është kësë shtëpije. Shpresoj që kam ju pëlqy edhe juve nëse e bani, si pas hapat që i kom cek, edhe veç ju boft mirë nëse e bani.